Apo? Prit. Apo kështu. Zira të fjallë. Këti su ke me lje? Me gjaket, pa gjaket. Pa gjaket. Me gjaket, pa gjaket. Pa. Pa, thua? O, Nikita, me gjaket, pa gjaket. Pa, gjaket. Pa, bukur. Sandalet bukur. E shumë mirë. Pa, bukur. Ti është dëshirë për te. Vesë Po, të gjoj, po. Ti kitë marrë atje poshtë. Po, po, po. Prem të kohë, ti kitë marrë poshtë. Jo, s'ka gjë, o. I vazhdo ti, t'u shënduar, që... E gjë gota. Po, s'ka marrë në që? Jo. Okej, hajtë. Gati. Në përpustë.